Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shukur Zotit që ne kemi rrimë me kanë tash në fillim vitit shkollor. Edhe në me këtepe, në përmejtepe, xhamiave, më zonë sa të flamsojnë, edhe në shkolla fillore, kemi bo njët një aksion me muar, mi ju quhe ku nuk ka nevoj, mi ju quhe çanta. Që si lloj çanta, thjeshta, nuk janë shumë për e qka, po edhe nuk janë shtrejta. Edhe i mushim me fletore, lapsa, këtë fletoret, gumat, lapsat i kalim rënda këtë lojet, edhe një çantë vogël e ka këtu me i rujtë fëmijë që shgëzohen, edhe inshallah taala, sot po fillojmë, do më thamë kemi filluar dje e kemi bani numër veç, e shifni veç, kemi bani 30 copa, po po mendoj me bo numër pak më të madh. Një çantë është 15 deri 20 euro. Inshallah taala, na më edhe një herë s'kemi ymër me vonë këta në shpinë, po inshallah nipat edhe mesat tona i vend këto në shpinë. Këto loje të çantave janë, po loj loje, kategorit në ndryshme. Çanta 3 e po? 3 e komplet, 3 e s'ka, 2 e tratë s'marim. E kështu që inshallah taala, kush në ndëgjuhet, janë i mëjmë një nëzënsit të shkollë, inshallah tala. Inshallah në shkollohën një patë dhe mesa tonë, na që jemi dë vjetëruash. Kurse kush është prindiri, inshallah vlatë të ju ju shkollohën. Qështu ndërsa mi dhe thonë, vetëm Shqipë që të fjallë, e kalëf shumë. Për Kosovë, po? Ku të mundim? Këto ndihma shkojnë ku ka nevoj. Nuk jemi në lokalista, vetëm Prizren ose vesëm Kosovë. Shqipëria, Kosovë. Na inshallah, mashallah, mos po bëhen në shtet, mos në Shqipëri, në Kosovë, mos kur të folim, mos e merrni veç në Kosovë. Kur të folim, merrni në trojet tona shqiptare në përgjithësi. Allah ju nderoft këtë kush dan dëgjuat, dhe inshallah e bëni një dy çanta, pesë çanta, 10 çanta, o dikush kush dëshirën e ka të mirë dhe ka kushte, pse edhe jo 100 çanta, 100 çanta, 1500-2000 euro. Inshallah o tala, kalofshi mirë, kudo qofshi, e ju shkullofshin, e vlatë të ju i nipat dhe mesat e ju jam.